Partinë Demokratike. Zonja Tabaku, deputete e parlamentit, drejtuse e Këshillit Kombëtar të Integrimit, ka ardhur në studio. Mbas sa kohësh, Jorida, vjen ti në një studio të Syrit? Ishte shumë kohë, në fakt. Isha ndoshta para 3 muajsh për një lidhje të shkurtër me emisionin e mëngjesit, po të paktën 3 vitet e fundit nuk kam qenë në këtë televizion. Dëgjoj, ka dy gjëra të cilat kam një përshtypje edhe ti dëshiron që ti specifikosh në mënyrë, le të themi, definitive. Ti ke bërë pjesë shumë kohët e fundit në një mbledhje të rëndësishme të Partisë Demokratike, të një instance shumë të lartë të saj, duke lejuar që të hamendsohet brenda Partisë Demokratike, por edhe jashtë saj, ka një kuriozitet shumë të madh për sjelljen e të gjithëve në një kuptim tani, se është simbolike, gjithçka është simbolike, që ti i je ri bashkuar jo fizikisht, por le të themi dhe jo konceptualisht, sepse ti ke qenë në opozicion gjatë gjithë kohës në parlament, ti ke qenë kryetar e komisionit inceneratorëve dhe ti ke çuar padinë për zotin Veliaj në SPAK, në Mosgaboj, dhe njëkohësisht edhe keni fituar si grup i Partisë Demokratike i betejë interesante për punën e profesioneve të lira me gjykatën kushtetuese. Por praktikisht, sëmos edhe një fjalim i fundit i yti në parlament bëri përshtypje, u lexuan tonet me një blokim që i bëret i narrativës tribun plate, por perceptimi është ti e kthyer në partinë e vërtet, në partinë e madhe territoriale, në PD-n reale. Në qoftë se i referohesh Selisi Godin, sepse unë, ashtu si që kam thënë vjetë e kam thënë në çdo moment, unë jam në Partinë Demokratike. Po, kam qënë në grupin parlamentar, jam në grupin parlamentar, jo vetëm në qëndrim në sjellje, por edhe në ato opozicion që ju përmëndët në parlament. Po, kisha preferuar kote fundit që edhe kam shtrënguar dhëmbët në njërë në parlament, se ja u thash edhe pak më përpara, edhe kam duruar në qikë më shumë se çduhet, duke menduar që ky debat i brëndshëm Partinë Demokratike ndonjëherë i për të favore dhe kundështarit. Nuk ishte knajsi më të madhe se ndjenin... Kërtuat i kundështarit ke parasysh kryeministrin e vëndit? Sigurisht, unë nuk njofë kundështar tjetër. Sigurisht, kundështari jonë është për balë. Dhe nuk ishte knajsi më të madhe kur në shikonin në debatin ton të brëndshëm që shkonte në foltorën e parlamentit. Dhe kam bërë thirrje në mënyrë të vazhdueshme që kjo të ndalonte. Dhe për këtë arsye, për të mos edhe i hedhur zjarrit benzin, por edhe për të marrë pjesë në një debat që unë mendoj që sigurisht ishte në dobit Partisë Demokratike, po e që zhvillohin parlament, mendova që duhet fokusohesha tek të bërit opozit, dhe tek ajo për cilën jam votuar në fund ditës në parlament. Dy gjëra dalin këtu që janë shumë të rëndësishme, shoqërojnë këtë, e kushtëzojnë më sakt. Numër një, mendon ti personalisht që kjo qarje e madhe që i ndodhi Partisë Demokratike e induktuar nga jashtë, por edhe e fuqizuar nga brënda. Pra, kjo vetë sakrificë e madhe që partia bënë sidomos me shisionet ose me njerëzit që mendojnë dryshe, dikush nga brënda thot për tradhtarët, mendojnë që kjo fazë sot ka përfunduar? Shiko, ka qenë një 3 vjeçar shumë vështirë, një tranzicion i vështiri i Partisë Demokratike. Dhe unë besoj që tashmë ne ndodhem në një kushtet kur Partia Demokratike është bashkuar. Nuk them që jemi në situatën më optimale, nuk pretendoj që sot çdo gjë është shuar, sepse një pjesë edhe u përfshin emocionalisht. Po unë këtë kam kërkuar 3 vitet e fundit, që Partia Demokratike të bashkohet, kam qenë në çdo protest opozitës, edhe kur çarja në Partinë Demokratike ka qenë më e thellë, dhe kam kërkuar që të shkoj me një ofertë politike që besoj që është duke ndodhur. Ne ndodhe në një moment që duhet vendosim, do hecim për para me një ofertë dinjitoze politike për zgjedhje, të ashtu si që takon dhe si që ka takuar Partisë Demokratike në vite, sa herë që ka qënë një fushat elektorale, apo do të hecim për para me kokën pas edhe duke urdzuar. Partia Demokratike duhet ngrit në këmë me dinjitet, ashtu si që takon, ashtu si që kanë vendosur demokratët, dhe duhet heci për para, besoj në zgjedhjet e 2025-ës, që janë zgjedhje shumë vështira, për shumë arsye, që unë shpresoj që do i diskutojmë këtu, duke e konsideruar këtë fazë tranzicionit të mbyllur.
dhe një fjali. Grupi parlamentar ka vendosur që është bashkuar pothuajse një vit më parë. Dhe unë kisha kërkuar në kohë që ky bashkim nuk është mekanik, se sigurisht atë ju diversioni mendimit, shumë gjëra u than, shumë gjëra edhe u menduan, u përtypën, dhe ky bashkim duhet të ndodhë edhe në teren, dhe Partia Demokratike duhet të lëvizë edhe në teren, dhe kjo tani është duke ndodhur. Dhe sigurisht që për shumë demokrat, qytetar, ka një prioritet. Ajo që do ndodhi vitin e ardhshëm. Pyetje e motorzuar. Pyetje që ka të bëjë me... Nga çdo përgjigje del një pyetje. Jo, patjetër, jo e kisha menduar për para. Një gazetar të shafruar dhe të bëri një pyetje ty, po unë do ta dyfishoj. Patjetër ka qenë gazetar i syrit. Nuk e di. Nuk e di. Do të bëj ty një pyetje, domethënë Zonja Tabaku. Është Zoti Berisha kryetari i Partisë Demokratike për ty? Shiko, Adi, Zoti Berisha është vendosur nga demokratët, nga shumica demokratëve për të qenë kryetari i Partisë Demokratike. Ka një vendim gjykati që e ka mbyllur këtë çështje. Dhe unë mendoj, dhe kur i referohesha faktit që duhet hecim përpara me kokën përpara dhe me ofertën tonë politike, i referohesha edhe kësaj. Duhet shohim pas dhe të vazhdojmë të rrëzohemi, apo do hecim përpara këtu ku jemi dhe të përpiqemi që Partinë Demokratike ta çojmë aty ku i takon. E di që na ka bërë gjë të mirë, e vetmja e mirë që i njoh kësaj periudhe trevjeçare, paktën aspektin tim personal, që në Partinë Demokratike ka filluar që të flitet hapur ky mendim i ndryshe, kaq shumë sa që nuk ka folur ndonjëherë. Dhe un kam që fëmijë në Partinë Demokratike. Edhe na ka rritur pak si figura, ndoshta na ka forcuar, sepse jemi përballur me sfida të reja që nuk kemi përballur më parë. Po tani këtë debat duhet ta quajmë tezauruar dhe un besoj që ne duhet të vazhdojmë përpara dhe të shohim çfarë mund të bëjmë, çfarë mund të bëjmë përpara në këtë situatë. Dhe në këtë drejtim, kur ti analizon me kokën mbrapa o përpara, Zotin Basha, çfarë konkluzioni one-liner jep? Un preferoj që të mos të komentoj, sepse kam kërkuar kolegët e mi që të mos komentojnë I kam kërkuar atyre të mos komentojmë njëri tjetrin, të mos të përpiqemi që mos ta zvoglojmë figurën e njëri tjetrit. Ne kemi qenë një ekip që kemi punuar në Partinë Demokratike të gjithë bashkë. Edhe ato që janë sot ke Zoti Berisha, edhe ato që mund të kenë ngelur me Zotin Basha, edhe ato që mendojnë ndryshe, unë i respektoj mendimin ndryshe të secilit, por preferoj që në këtë moment të fokusohemi tek gjërat pozitive të këtij bashkimi dhe të mos merremi me të shkuarën dhe me atë që ka ndodhur në shkuarën. Ka një ndjesi të përgjithshme që më në fund Partia Demokratike, mbas 12 vjetësh në pushtet, të majorancës, në opozit, ka krijuar frymën. Tani nuk ka më asnjë dyshim, do të thonë ngjarjet janë dramatike. Liderin e mbajnë në arrest shtëpie. Ka ndodhur gjithë ato gjërat të këqija në këtë vend, të cilat tani më janë provuar përfundimisht, nuk ke nevojë të sforcohesh që nga kanabizimi dhe kriminalizimi i administratës, mbretërimi bandave, kretë normalisht, problematika të thella, shpopullim, qasja arogante dhe çështjeve të rajonit, një pothuaj luft klasash asimetrike dhe moderne ndaj të tuve në vendin tëndë, pra është në një kuptim një Shqipëri lehtësisht e lexueshme. Po është sipas mendimit tëndë e mjaftueshme kjo që Partisë Demokratike të mos t'i kërkohet më shumë në këto muaj që janë njerëz zakonisht të rëndësishme për fatet e vendit. Dhe të saj natyrisht. Kur po të dëgjoja që po e bëje listën, lista është edhe shumë e gjatë. Natyrisht. Po këtu ndodh skandali dita ditës, i cili mbulon atë të mëparshmin dhe shumë gjëra edhe mund të harrohen. Është e vërtetë. Sot ajo që ka thënë Partia Demokratike në vite dhe opozita në vite është para syve të shqiptarëve. Ne kemi provuar atë në mënyra të ndryshme, është ekspozuar në mediat ndërkombëtare, shqiptarët janë duke e jetuar në xhepin e tyre. Ky sulmi ndaj shtresës mesme për mua ka qenë një nga sulmet më tragjike nga pikpamja edhe e asaj propagande, po edhe sulm ndaj individëve që janë dhe politik mendimbërës, politik bërës. Pra ka ndodhur shumë gjëra të cilat e kanë faktuar që sot Partia Socialiste nuk bën. Partia Socialiste sot është kjo drasa zez. Dhe ne ndodhem në një moment që duhet të tregojmë që Partia Demokratike e bën ndryshe. Dhe jam e sigur që e bën ndryshe. Ne Adi kemi fituar kundër Ramizalis. Kemi fituar, Partia Demokratike ka fituar me një frym të jashtëzakonshëm, ka ndryuar sistemin. Pse mos ta ndrojë këtë sistem?
ndodhemi në kushte ku unë mendoj që është gjithë potenciali politik, potenciali intelektual, potenciali njerëzor, po edhe shpresa ke qytetarët. Ka një pretendim pjesë e propagandës, por edhe e shqetësimit të sinqertë të njerëzve në këtë vend, që në përgjithësi, në përpartit që të shirojnë të vinë pushtet ose lëvizin me opozitarizëm, kërkohet përveç frymës së re dhe njerëz të rinj. Si më thënë, ti vetë sa vjetë kemë politikë? Unë kam deputete që në vitin 2013, kam në politikë që në vitin 2009, kam njësur si zëvëndës ministre integrimit. Një pjesë e madhe politikanëve të opozitës, si unë, si një brez i ri që kemi ardhur atëherë në PD, e kemi karirën tonë politike në opozitë, që mundet në rrisë politikisht, sepse në bënd të gatshëm, pikërisht, se në bënd të gatshëm për një kundërshtit asaj që ka ndodhë në qeverisje, po nga në tjetër vendosë një pesh përgjësie shumë të madhe, nda njerëzë dhe qytetarve që në kanë votuar. Unë nuk e dija që e më brezirin Partinë Demokratike. Jo, nuk që është. Kërkoj falje për këtë sinqeritet të maftimin. Leta quaj veten të re në kuptimin e forcës dhe angazhimit që kam për të ardhmen. Ja, pra kështu të vjen kur të thonë je i vjetër, se dhe neve na thonë. Në botën e prezantimit, tani 35 vjetë, lutem, më shumë, duam të rinjë. Po ata duhet din të flasin, themin e nga njerë. Po nuk i duan ashtu si që janë. Jo, Partia Demokratike... Do shta kërkojnë nga ju si që janë. Ka mundësin që të ketë edhe këto të rinjët, edhe të vjetrit, edhe një kombinim të brezave. Êshtë normali që të kaloi nga një gjenerat në tjetër, në? Përshmë, duhet është momentit tani për të dalë me një Partia Demokratike në Kosovë, ka bërë një gjest shumë interesant, shumë të bukur, ka gjetur një personalitet që e duan njerëzit, që e Bedri Hamza atje, nuk e di se si do dalin në zgjedhjet, dhe kjo i ka pështjeluar pak edhe diskutimin popullor për partit që kanë qenë pushtet dhe që janë të lodhura, ndoshta nga pushtetit, dalin me ca fizionomi të reja interesante. Mbani mend atë atë prodhimin shumë interesant në kohën e Partisë Demokratike kur do vinte para se të vinte pushtet me kopin etj. Kështu që a ka ardhur tani momenti në këto muaj që ju të dilni me një kryeministër, me një qeveri ose nuk e di si ju ta zgjidhni se unë mendoj që sigurisht është momenti për të dalë me një ofertë politike që lidhet sigurisht me njerëzit, po njëkohë si lidhet me programin dhe me idetë. Nuk ka qenë ndonjëherë Partia Demokratike keq as për njerëz, as për program, as për ide. Ka pasur gjithmonë më të mira superiore, sekundështari jonë. Në këtë pjesën e propagandës nuk kemi ditur ta bëjmë në një herë mirë, nuk kemi perfekcionuar dot. E kemi kuptuar këtë. Këtu që dojmë pak, por... Duhet mësoni e gjikë më shumë. Këtu që dojmë pak, po nga pikpamja njerëzve dhe një kosisht programit, besoj që ka qenë gjithmonë superiore. Nga 2013 e deri më sot nuk ka as një program Partia Socialista. A ke dëgjuar në një ofertë programore? A ke dëgjuar në një herë që diskutohet, një herë është daullja, një herë është propaganda kundër shtarit, një herë tjetër është retorika e 97-s, një herë tjetër, pra, çdo herë ngrihet një retorik dhe një fabul nga pikpamja e propagandës që në thelb nuk ka asgjë në përmbajtje. Dhe njerëzit në fund të ditës nuk e dinë se sa taksa do paguajnë të nesërmen. Si do bëni ju që ta kuptojnë shqiptarët që kanë mbetur në këtë vënd? Si do të realizoni ju? Ka një hendikap të math. Njerëzit janë letargjikisht të traumatizuar. E pjesa me madhe, më vitale e këti vëndi ka ikur, kanë ngelur pensionistët, prindrit që kanë kalamajtë për shkolla dhe që punojnë në shtetë, dhe ca bizneset të lodhura cilët kanë një presion jarëzakonisht të math, si me të kjo është një Shqipëri të cilën ti do t'i fusësh trefazorin. Jo të shkosht të argumentosh, qoftë edhe me anti-propagandë. Tani, kemi një pamje të Shqipërisë, që është ajo Shqipëria e braktisur, po është e vërtet. Nuk ka më nevoj, edhe qeveria ma të mënyrën e vetë e pranoj, me gjithë se thuet që shifrat janë akoma më dramatike se sa ato të publikuar e 2.4 milion shi i popullsis. Ne kemi një avantaj këto zjedhje, diaspora, që është një betej që Partia Demokratike e bëri. Një betej që i qëndroj dërin fund votës diasporës, dhe kjo është dhe një nga arsyet pëse unë i votova edhe ndryshimet e kodit, si një detyrim që ne kemi ndaj atyre shqiptarve që janë lërguar prej keq qeverisjes, janë lërguar edhe në një farë masë prej nesh, dhe kur them nesh opozitës, sepse kanë pritur që ndoshta ne të ngrihemi më shumë në lartësin tonë të detyrës. Është e vërtet që sot ke njerëz lidhur me pushtetin, ose njerëz që punojnë për pushtetin. Po shkon administrata publike në shifra të jashtëzakonshme që nuk ka shkuar në njëherë, por e përsëris dhe njëherë. Unë e di se çfarë ndodhi në teren, sepse unë jam deputete e terenit.
jam zgjedhur, shkoj edhe sot derm-der për të kërkuar votën. Dhe e di edhe presionin, edhe pagesat, edhe intimidimin, çdo gjë që ndodh. Kam qenë në dibër në zgjedhje dhe kam parë edhe bandat. Ashtu siç flitet e shkruhet nëpër artikuj, i kam parë që të gjitha, por kjo nuk duhet na pengojë ne që të vazhdojmë përpara dhe të ecim përpara në rrugën tonë. E di që është shumë e vështirë. E di. Do të bëj një pyetje përpara se të vim tek se si do të jetë tani e tutje, le të themi performanca e Partisë Demokratike në të gjithë elementet e një 360 gradëshi relativisht kompleks që është që nga organizimi i brendshëm partiak deri në depërtueshmërinë publik, ke mënyra se si e shet atë platformën e të cilën ju lodheni shumë e shkruani në letra, punojnë me ca njerëz shumë të mençur që i keni ande e këndej, të gjitha partitë kanë një kuptim, po dhe ju i keni, vjen shumë mirë për këtë. Askush nuk çuditet më për mënyrën se si sillet. Tani nuk gjej një njerëz që të çuditet realisht mënyrën se si sillet apo vishet kryeministri tani më, mbas kaq shumë vjetësh, as me faktin që njerëzit në përmbledhjet e tij nuk e din a do bien, a do ngrihen, a do bien. Që në një kuptim ngjan pak enverogjiste në një sens, atëre të ndodhte që ti shkoje për të bërë kryeministër dhe haje plumin. Po jo më kot e krahasova me Ramizalin. Plumin nga mbrapa në një sens. Por megjithatë, për te diskurit socio-emocional që bëhet përgjithsisht ndaj pushtetit, dhe pushteti, kudo qoftë që është ai, ka vend për ta kritikuar fort, dhe kjo jo vetëm në Shqipëri, po kudo qoftë që është pushteti, nuk është e vërtet që ka nevojë pushteti për ta kritikuar, kjo nuk diskutohet. Në këtë sens, a mund të më bësh ti një analist, je në parlament, ndërkohë je në përkomisione, takon njerëz, plus je deputete, pas nga ana tjetër je aktive antare e Partisë Demokratike, ndoshta edhe në struktura e tjera etj. Çfarë platforme po përdor kryeministri i Shqipërisë për ta kapur këtë mandat të katërt? Me aq sa lexoj unë deri më tani, dhe me aq sa kemi parë deri më tani, makiazhi. Se nuk ka asgjë që ta ndryshoj përmbajtjen. Unë nuk besoj. Atëre përpica pyetje të detajuara. Unë nuk mendoj dhe besoj që ka një mundësi të blien votat si herët e tjera? Po, tani ta fillojmë nga kjo pamja e strategjisë dhe pastaj vazhdojmë këtë rreni. Okay. Se me cilat janë rreziqet? Janë ato rreziqet e faktit. Rreziqet janë blerja intimidimi. Rreziqet janë atje siç i ka renditur ose Bejo Odiri. Kanë qenë në zgjedhjet e 2021-shit, ishin në zgjedhjet e lokale të 2023-shit, që nuk ishte fare nevojë se Partia Demokratike ishte në një periudhë të vështirë dhe ishte akoma e ndarë dhe qeverisja nuk ishte fare nevojë të përdorte asnjë nga metodat që ka përdorur deri më sot dhe prapë përdori, dhe jam e sigurt që janë duke u bërë gati për të përdorur përsëri. Janë blerja e votës. Megjithëse është rritur vëmendja vetëdia, megjithëse Partia Demokratike është më e fuqishme se dikur, pra do bëj një presion goxhat të madh kapilar. Sigurisht. Prapse prap mund të ketë një guxim në vëmendjen e të gjithëve të aplikohen të njëjtat mënyra? Mendon që mund të ndryshojnë bastimet vitesh, 12 vitesh? Unë e di që situata është kjo. Po thën këtë, po e përsëris dhe një herë. Ne duhet patjetër që të kalojmë këto probleme. Ne duhet patjetër që të përballemi me këto probleme, sepse rrugë tjetër nuk ka. Unë nuk mendoj që Partia Demokratike ka luksin as të mos marrë pjesë në zgjedhje, as të mos përballet me kundërshtarin. Duhet të japim një ofertë elektorale demokratëve. Dhe në këto kushte, po, shumë të vështira, një ofertë dinjitoze që jam e sigurt që është 10 herë më e mirë se ajo që ka kundërshtari. Përmenda makiazhin sepse u referova ndryshimeve të fundit të qeverisë, se duket sikur çfarëdo që të ndodh me një ndryshim emrash në qeveri mund të rekuperohet dhe mund të rregullohet, po nuk është ky rasti, sepse 6 ministra finance kanë ndryshuar, po taksat janë rritur nga njëri ke tjetri. 2 ministra, 3 ministra arsimi, 3 shëndetësie, koncesionet kanë vazhduar, arsimi ka shkuar në pikjat dhe mendoj që nuk ka asnjë gjë që mund ta rekuperoj nga pikpamja e imazhit, rezultateve, po dhe asaj oferte që kanë për shqiptarët. Është kjo Shqipëri e deformuar, e rregullueshme nga një qeveri e Partisë Demokratike? Shqiptarët kanë një potencial të jashtëzakonshëm që unë besoj që së pari nuk është zgjuar akoma dhe së dyti është lënë aty për të fjetur në mënyrë të qëllimshme. Në mënyrë të qëllimshme mendoj unë që është goditur shtresa mesme. Edhe për të normalizuar çdo gjë që ne të themi ndodhi kjo, ndodhi ashtu si përmendëm ne bash tani, është normalizuar e keqja, është normalizuar rritja taksave dhe ka arritur deri në atë moment sa që njerëzit e qytetarët thonë sa mirë që nuk na i rriti shumë, se kësaj radhe na i rriti më pak. Nuk ka, jam e sigurt që shqiptarët e kuptojnë që
situatën ku ndodhet dhe ofertën që ka Partia Socialiste, ka një potencial të jashtëzakonshëm të pashfrytzuar. Thjam e sigur që Partia Demokratike dita bëj 10 herë më mirë dhe këtë e përsëri sepse e ka treguar. Okay. Atëherë qëndroj pak te kjo që mund të bëj Partia Demokratike këtë herë. Ky është një vit shumë i rëndësishëm. Domethënë, shikoj çfarë ndjej unë në botën e gazetarisë në Shqipëri. Në qoftë se kryeministri i Shqipërisë Rama me një mekanizëm ekuacional të gjithë elementeve që përdoren aty, me gjithë mjetet që ka në dorë, do marrë një mandat të katërt, i pari që mund të shpartalohet përveç Partisë Demokratike, për shembull, do të jetë Syri, për shembull, që nuk do mbahet dot në këmbë për të paguar rroga, për të punuar, do ketë një dhe nuk është problemi ke Syri se, domethënë, po tek media, tek opozicionin përgjithësi, qoftë mediatik, qoftë politik. Eksakt, po të pikturoj ty se çfarë mund të ndodh në këtë vend. Në qoftë se Partia Demokratike nuk e kupton që kjo nuk është përballja e saj më e fortë në ekzistencën e saj. Kjo është përballja e saj më e fortë dhe e fundit në ekzistencën e saj. Për këtë arsye un them që duhet përdorur gjithë potenciali i Partisë Demokratike. Për këtë arsye them që e gjithë opozita duhet patjetër të japi një ofertë, sepse nuk ja japim dot luksin kundërshtarit që të na copëzojë. Sepse me këtë sistem që kemi duhet patjetër një listë e përbashkët për të gjithë opozitën, që të mos ketë mundësi çdo vot opozitare të ndahet, të copëzohet, ndoshta ashtu siç nuk është maksimizuar në të shkuarën. Kjo sigurisht është betejë shumë e rëndësishme për opozitën, edhe për mbijetes, edhe për zërin opozitar, edhe për ofertën elektoral, edhe për normalizimin e të keqes, po unë jam e sigurt që Partia Demokratike ja del. Dhe si përfundim i bisedës tonë që shkon shpejt, e dim, por është çështje ritmi. Ka shpejt mbaruar? Është çështje, po, është çështje ritmi. Gjithë çështja është bazohet tek ritmi. Do të thonë, Jorida, ti personalisht ke një besim të brendshëm, i cili jo besim televiziv. Shikoj, ti përmende dy raste, të cilat lidhen me mua si komisionin inceneratorëve, si çështjen e gjykatën kushtetuese, që edhe në një situatë shumë të vështirë, po kur ti vendos kush është kundërshtari jot, kur ti mobilizon shoqërinë, kur ti angazhon njerëzit, ti mund ta krijosh besimin. E kemi bërë këtë në shkuarën e di që do ta bëjmë në të ardhmen. Okay. Unë e di që po them se në Shqipërisë mes e kemi një shprehje takat, po unë e di që kjo ekziston edhe në këtë moment të gjithë demokratët mobilizohen. Kur sigurisht e shohin të keqen kaq afër, po sigurisht kur kjo lidhet edhe me ekzistencën e Partisë Demokratike. Jorida, mirë se u ktheve tek Syri. Shumë faleminderit ju për ftesën dhe unë i quaj besoj këtë derë të hapur dhe në të ardhmen. Konsideroj ftesën deri në 2073. Faleminderit shumë. Dashur televizionistë, sapo përfunduam një intervistë me deputetën e parlamentit zonjën Jorida Tabaku, mbas pak minutash vjen Manjani, i cili do të ndaloj tek mekanizmi që në këtë moment po funksionon brenda pushtetit për të garantuar një qeverisje sa më të gjatë. Çfarë ndodh brenda kampit? Mbas pak minutash bëjmë ndërprerje të shkurtër publicitare dhe kthehemi në A.